Allahu te bareke ve taala po na I tërheq vërejtjen që të kemi kujdes për atë ditë të madhe kur do të dalim të shpalosur si ditën kur na kalin nëna. Thot Allahu Jalla wa Ala: "Wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah." Keni frikë ditën kur do të ktheheni tek Allahu. Rujoni prej asaj dite kur do të ktheheni tek Zoti juaj. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. E në atë ditë Allahu do ta shpërblen çdo njeriu me atë që e ka punu dhe askujt nuk do t'i bëhet padrejtësi. Po ju robër të Allahut, askujt Allahu Xhellahu Ala nuk I bën padrejtësi. Do ta shfaqen Zoti Xhellahu Ala në atë ditë drejtësinë e Tij absolute. E për drejtësisë të madhe të Allahu Xhellahu Ala se do të vendosën peshojën dhe mizanin e veprave. La ilaha illallah. Për atë ditë o ju robër të Allahut, kur do dalim para madhërisë së Zotit Xhellahu Ala, e para vetes do ta shohim mizanin dhe peshojën, për të cilën Selman el Farisiu radhiyallahu ta'ala anhu tha, kur e krijoi Allahu Xhellahu Ala mizanin, edhe e pan melekët e Zotit Xhellahu Ala atë mizan të madh, që në qoftë se vendosen qijet edhe toka në të, do të zem, do të ketë vend për ata. Melekët I thanë: Ja Rabbi, limen tazinu hadha? O Allah, për kë ke kriju këtë peshoj? O Allah, kë do të masish në të? Allahu Xhellahu Ala ju thot: limen asha'u min khalqih, këtë dëshiroj prej robërve të mi. Këtë peshojë të madhe e ka kriju Allahu Xhellahu Ala për njerëzit që në të do të vendosen ata dhe veprat e tyre.